Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka reaguar për herë të parë për raportin e ministrave teknik për zgjedhjet e 25 qershorit. Për kreun e Partisë Demokratike, ky raport tregon qartë se zgjedhjet u manipuluan. Përmes një statusi në Facebook, Basha thotë se raporti i ministrave teknik plotson panoramën e denoncimit dhe të manipulimit të zgjedhjeve nga çdo faktor publik, vendas dhe i huaj. Raporti dëshmon se në këto zgjedhje u përdor çdo metodë dhe mjet i mundshëm për ndikimin e votës. U ble vota me para dhe favore, u kërcënuan direkt dhe indirekt votuesit me dhunë fizike, psikologjike dhe presion ekonomik, u manipuluan numërimi i votave. Në zgjedhje u aktivizuan kriminalët, u përdorën parat e drogës dhe parat e korrupsionit qeveritar, u përfshi administrata dhe u përdorën mjete dhe burime publike. Sipas liderit të opozitës, ministrat teknik u sabotuan, u lanë pa fonde dhe pa burime, drejtuesit e lartë refuzuan bashkëpunimin dhe nuk ju bindën udhëzimeve të tyre, si dhe institucionet përgjegjëse vepruan sa për sy e faqe, ose nuk u angazhuan fare. E për Lulzim Bashën, të gjitha këto ndodhën për mungesë totale të vullnetit politik nga Edi Rama. Është fakt, zgjedhjet u dhunuan dhe manipuluan nga Edi Rama dhe makineria e tij e pushtetit e ndihmuar nga krimi organizuar dhe paratë e drogës dhe të korrupsionit. Pasojat e 25 qershorit po ndihen çdo ditë. Parlamenti i dal nga këto zgjedhje nuk reflekton vullnetin e lirë të zgjedhësve, por shit blerjen masive të votës dhe përdorimin e kontingentit kriminal dhe parave të drogës, të cilët janë sot varmiqësit e demokracisë së bërë shqiptare. Basha shkruan se reformimi i thellë i sistemit zgjedhor përfshi votimin dhe numërimin elektronik është prioritet i Partisë Demokratike, por me gjithë akuzat e forta dhe reagimin e ashpër të Bashës, Partia Demokratike nuk ka bërë asnjë ankesë zyrtare në KQZ për procesin, e po ashtu, raporti i ministrave teknik nuk është diskutuar dhe as votuar në mbledhjen e task forces, duke e bërë atë thjesht një dokument të njëanshëm e jo ligjor të ministrave të Partisë Demokratike.